Vjetra, për Jubonit, Maria Polit, Edronia Shonit, Kuvenuj, Nenhijet Monit, për Incapa, El Pustak Shomit. Ta dyra pra, me në leta, s'po shkujnë mirë, me rejat veta. Hodhin të jakjokta, shoqja shoqës, ti shilët me cepat boqës. Po flet dronja pa me në kokë, me da boqë e rëshon për tokë, me i pres gjot lill për midisit, po e ba, si kron e lisit. Me i hund nërët saj sa morë kolit, e me i rëzit lillën për bolit, po e pyt shoqën e pojt. Si pa shkojnë pun ty menuset djallit? Po shë zotën për të bajbe, e si për çkan puna vere, manet zotit maj marije, ata ko hatrin në i fije. Ronë në jerdi, shoqës polit, me i full gjo për nuset djallit, për ja kish për unë shpirtin me dol, e së mund në i pa ja thonë dy fjall. Po shë njërë, që pa mban, me shim vete në rejt pa të thamë, Pa shë zotën për të bajbe, të shë gjashtë mujë, së më thotë si gënje. U që for shoket. Që ishë një dit që u rrahë me në shpi, po më foli keq për të me bi, hetë të kapë me flak për flak, njëna në furk e tjetra në shkap. Ma ka bo shpinën si për lehi, se më kara me i drutë e zjehit, që hoqa o në i mjeri. Pa shë zotën maj marije, pa të maja më mirë në i fije, a më në shtërnove doren, a pa zotit ligoren. Mana, pa, kur duri ka atera, Majet forks mje thira Ja nisi me bërtit si dhia Se mduke t'i rashin e i kabrinja E, pasha zotën a mëri bi Kam shqit dhenesh, kam shqit dhi Shqit dohan e shqit raki Me ble paj, me ble stoli Sahat e kupa i di Veç 5 milion e 600 mi M'ken shku me e fut njat Nuse në shpi Ma e t'kish se sija Po rezikut Rezik the, pa t'kish se si me djerë ka dira Ham mi dreq mullim që nga 10 milion tjera Jo, jo Po është zotën ma e i drane Po të mi si shka me një atrin tane A shkan mira keq A si on, si dreq i me dreq E, halal rejs ma e shuqa polit Për halal, më cja bosha djallit. Pritez, da. Në atë kam gjithu më fjall, sa më kërë shpirti me dal. Pas më në qili zonin e gojës, me pol keq për nuset nojës, pa i s'ka me në ma shumë se mushka, pa shakrishtin të mëtë në grushta. Një dit, isha ullë nejnë minër, në gjithë djallit të i bo poterë. Pa të... Aso një rujt e i fije vnesh? Aso në prita po i thonë nusës, që është se të pruna nusën shpi, me pas pru dreqin e zi. S'ke po s'ta i një bijo. Pas ban tjetër veç me bojna, rrëshe ku me i bani pare tona. E, thot. Për të bajbe, thosh, pasha krishtin, ti me mu nuk e lëtë bishtin. Sa t'je mu në këtë shpi gjall, djallin tem s'ma ban budall. Fëja me, qëra? Më dhe gojën i marroqe. Se i plak me buk kalamoqe. Besa balka një... A, shë vetin, tha si i boj, kërkush ty s'ta varë ma. A, din vetin, ma i tha si keken, në në copë ka thunë në je për mem. Ku, edhe e erë, dhe të me ti për mem. Hap, fotok të fotom rën. Po djali, ma i, a i nini të anë i ta. Po qa bani, minja i krasat? Eh, djali, si kur kish, na i temi nera, pa i malla një, dy, tri hera, e si tukull në qaj të dera. Ma sbre bir, se t'kam dhon gjëks, pa i bjet në në stonën bëks. Pa t'kam rrit me copa e grima. Pa i këthet, maj marie, djali, të shpirë, maj kutë. Mana, ja, maj drane, ja, po që me i bishkojmë, që se na dhunata. Pa pasha zote nuar, që maj se pa na purdhunojnë, maj pa që shkojmë gjithë. Ma, shyqja. Ishtë të kovenun, plakat e Jubonit, prejnë Saba e në bus të akshomit.